mbetje të dashur miq, do fillojmë javën me diçka të njel. Bëhet fjalë për mini muffin me shije të njel. Janë jashtëzakonisht të thjeshta, të lehta në gatim, në anën tjetër përmbaj një shije shumë të mirë. Këtu kam ara, do më thënë karakteristike kësaj recete, përveç djati që përmbaj në sasi mjaft të konsiderushme, ka edhe ara të bluara. Kështu, po filloj me gatimi. Një vez, shtoj pak qumsh dhe gjizë. Përzihen mirë e mirë. Përveç arave edhe gjatit, shije tjetër nuk ka, mirë po mund t'i shtoni ndo një erës si pas dëshirës, për shembu kopra mund t'i përshtatët, ose edhe majdanozi, që ta merë pastaj edhe teksturën pak për më interesante, bëhet më e gjelbërt. Mirë po për ndryshe, këtu vetëm do t'kemi shijen e gjatit dhe të arave. Shtoj mili bashkë me pluhur për pjekje, pak pluhur për pjekje, dhe vajin e ullirit. ml vaj. Një lugë e supës, përmban 10 ml lëng. Që 50 të t'keni në recet. Përzihen mirë. Bëhet tekstura me trash, për arsye se përmbajnë gjatë. Mjaftushëm. Dhe arat. Përzihen mirë e mirë, derisa arat të deportojnë gjitha ndej dhe brumi është gati. Janë mjaftë të shijshme në anën tjetër shumë të shpejta në gatim. Ja, kjo është dhe më thonë tekstura që duhet fituar. Mbushën shportat, një nga një, me një gjysëm luk, një këtan, mundën edhe të mëdha, në shportat e muffinave më të mëdha. Mirë po, kështu në këtë njërë janë më karakteristike. Edhe pak këtu. E tash, për mbi, se cilës, ja vendosni ose kështu një thelp, ose në qofse është ara pak më e madhe, gjysëm thelp. Ja, edhe njërën të rrëgjëvaj. Kështu si që janë, do të piqen në 180 grad, kurse me brumin tjetër vazhdoj në tutje me të tjera. Mini muffinat i kemi gati, kjo është panja që e kanë marë.
Shikoni sa të lezeqme janë. Dhe në anën tjetër, i kam bërë gati drumin e mbetur. Shikoni si për i kam hetur pak fara të kimit, për shtatën mjaft shumë dhe arat. Mirë po, prapo e përsërisht, është opcionale, mundën edhe me fara pa fara, ose ndo një shje që e keni ju më përqetë. Sa mujtë punoj, janë mjaftë të mirë. Shikoni sa bukra, për një rast më të veçantë, më të vogla, më të lezeqme. Janë mjaftë të mëzita. Djathë përmbajnë sa të duash, mirë po mund t'i përcjellni me ajvar, me pingjur. Shtatë e mjaftë. Ja, pra, të dashur miq, ishte kjo e tëra për ju sot. Uroj ju këtë pëlqyer kjo recetë mjaft e shpejt, në anën tjetër do t'jetë mjaft e shijshme. Dhe formën e mirë. Ne do të shihemi sërish nesër me recetën e radhës, e ju deri atëherë vazhdoni të qëndroni pranë kanalit të KTV-s. Mirupafshim.